Shikuesi nderuar, qytetarët e Kosovës çdo ditë më shumë po kërkojnë prodhime vendore e mbi të gjitha prodhime të sigurta e organike. Për të diskutuar lidhur me këtë temë në studion e Mirëmëngjesit Kosovë, kemi të ftuar Jeca Berisha, drejtoreshë ekzekutive e Habitat Community. Jeta, mirëmëngjes dhe mirësevgjë. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Për ndryshe është temë e preferuar e imja. Këtë si, gjithashtu. Jemi në një frekuencë në këtë aspekt. Si duket që po. Po. Jeta, a është rritur kërkesa e konsumatorëve kosovar për prodhime vendore, e sidomos për ato organike? Jo vetëm për aspektin organik, përgjithsisht kërkesa për produktet vendore është rrit, jo vetëm në tregun vendor, për është rrit edhe në eksport. Konsiderohet gjithmonë kulturalisht në Kosovë ka pas një laramanit të ndryshme të ushqimeve organike. Edhe kjo sa do që pokalon kohë, po kthehet sërish nevoja dhe kërkesa për të pasur diçka të tillë në treg. Edhe qytetarët tashmë kanë nisë të vetësohen pak më shumë edhe të edukohen rreth ushqimit të shëndetshëm apo ushqimit organik. Edhe kjo po e bën që kërkesa dhe nevoja e tregut të ketë në prioritet, do thotë, këto ushqime, të cilat po prodhon në shumë dashni edhe me shumë konsiderat, do thotë, nga qytetarët tonë. Gjithashtu edhe stimujt, po ashtu kam bërë që të rritet, do thotë, kërkesa edhe nga vetë konsumatorët, po ashtu edhe të rritet edhe prodhimi. Sepse dikur kemi pas, do shta dhe interes, po nuk kemi pas zhjidhje në trek, dërsa tani kemi edhe një lërmani të zhjidhjeve në trek. E qëka ka bërë në rritje të interesimit të qytetarë të Kosovës? Sa është ngritje dhe vedia me kalimin e kohës edhe përzgjedhjen pasaj? Pa tjetër që po, fillimisht aspekti shëndetësor, pasi që qytetarët sa do që më shumë po ekspozojnë informata, po kanë tendencë për të kuptu qëka do thot të ushqejë shëndetshëm. Jo gjithsesi gjithçka që shohim në përmarketet tona është shëndetshme. Nëse hyni, shumë po jap një shembull shumë bukfal, nëse hyni në një dyqan apo një market, i cili ka vetëm një hapësirë caktuar që shkruan produkte të shëndetshme apo produkte organike, çfarë do thot produkte tjera? Çka janë produkte tjera? Kështu që po besoj që qytetarët gradualisht po e kthejnë vëmendjen. Nuk është vetëm aspekti shëndetësor, është edhe shumë aspektet e tjera, po ashtu gjitha këto produkte ndikojnë në përmirësimin e cilësisë së jetesës, jo vetëm në aspektin shëndetësor, gjithmonë po e kthej këtë, po ashtu edhe në qoftë se kthejmë vëmendjen te kultivimi, do thot pastrimi ajrit, rritja e cilësisë së ujit, po ashtu një jetë e balancuar mes dhe shumë harmonike mes njerëzve dhe kafshëve, e shumë indikator tjerë që gjithashtu përcjellen kur njerëzit konsumojnë ushqime organike. Jetë, çfarë ka ndikuar edhe cilat janë ato përparësitë ndoshta të prodhimeve vendore krahasuar me ato që importuan? Fillimisht është rrit cilësia, edhe vetë qytetarët që kontribuojnë drejt për drejt në këtë treg, janë më të informuar apo më mirë të edukuar rreth atyre gjërave që po kultivojnë. Ndoshta ka shumë mundësi që tregu i huaj, tregu ku po eksportohen një mori e madhe e produkteve, e kanë kthyer vëmendjen te produktet nga Kosova. Ashtu si që potencova, kulturalisht, shoqëria jonë është e njohur për kultivimin e produkteve organike, është e njohur për prodhimin e produkteve nga toka. Gjithashtu ka një laramani të shumt të bimësis, e cila është autoktone edhe e cila prodhohet, do me thonë, me gjenërata e gjenërata. Përveç kësaj, kjo bimësi nuk ka të bëj direkt vetëm një pjesë e bimës të përdoret. Përdoret e gjithë bima, do thotë nga rëja, kërcylli, gjethet, lulja, po ashtu të dhe zbërthimi i bimës mund të përdoret për shumë industri, jo vetëm për industri në ushqimore, për industri kozmetike, për industri medikale. Që duhet të përdoret krejt? Do thotë mund të përdoret në shumë forma dhe nuk janë vetëm këto bimë bazë. Apo din me përdoret?
është rrit interesi, do thot gjeratat më hershme gjyshet, stërgjyshet tona, i kam përdorë gjitha këto bimë dhe kanë jetu shumë shëndetshëm se ne që jetojmë sot. Sot, mendoj që jemi të ekspozuar të shumë indikatorë që veprojnë apo janë komponenta në mos një qenje në organizmit tonë, do më thonë komponenta që tregojnë edhe pashëndetësi në organizmin tonë. Kemi humbur imunitetin që ne kemi gëzuar edhe që e kemi të trashëguar, pasi që po ndoshta edhe dinamika jetës është shumë e shpejtë që ka qenë dikur, dhe njerëzit nuk po kanë shumë hapësirë, apo nuk po japin vetës shumë hapësirë që të harxhojnë kohë për të ushqyer në formë organike. Ushqimet e shpejta normalisht që po ndikojnë që mos ketë shumë fokus tek ushqimet organike. Mirë po, tashmë, me që po ekspozohemi në ndryshime klimatike, dhe ndryshime klimatike normalisht që po ndikojnë në shëndetin tonë, shumë alergji, shumë probleme astmatike, shumë probleme tjera që kanë të bëjnë direkt me lëkurën, me flokët, po ashtu kancerët, tumorët, e gjitha këto, dëmë thot, kanë të bëjnë direkt komponenta me aspektin e ushqyerjes. Po ashtu, përveç kësaj, një mori e madhe produkteve që ne i konsumojmë në baza ditore. Qofshin ato përmes ushqimit, qofshin ato përmes prekjes, qofshin ato përmes garderobës, kozmetikës, medikamenteve, ka një përbërje të madhe të komponentave të mikroplastikës. E këto, në qovë se akumulohen në bazë vjetore, dhe thot, janë komponenta mjaftë të rrezikshme për shëndetin tonë. Normalisht që duhet të alarmohemi, është ndoshta një pjesë individuale, po individualja pasaj e bën kolektivën, dhe gjithë se cili duhet të vedisohemi dhe të kemi parasysh si po i marim dhe qëfar po konsumojmë në bazë ditore. Ndryshimi mentalitetit atyre që prodhuesve që prodhojnë produktet e tyre dhe që i qesin në treg, është ndoshta lajmi më i mirë për sa i përket kësaj çështje. Në 1992 ka edhe shumë qytetar të Kosovës që nëse kanë një copë obor, po kultivojnë vetë pemë të perimit e tyre. E vërtet. Kjo është përparësia e madhe, sepse vetëm atëherë di se çfarë ke, si e ke rritur atë bimë. Gjithashtu këto janë edhe një sër tjetër komponentësh, pasi që jo gjithçka që ne mendojmë se është organike, është organike. Duhet kemi shumë kujdes si përcaktohet një produkt organik. Ka të bëjë me shumë aspekte, është aspekti i tokës, kultivimi i tokës, pastaj priardhja e farës, pastaj pesticidet, apo shumë helme që përdoren për ta mirëmbajtë bimën, pastaj certifikimet, është shumë e rëndësishme që produktet të certifikohen. Sidomos këto që për produktet që po prodhohen tani, sepse këto certifikime po hapin rrugë për tregun e ndërkombëtar, dhe kërkesa e tregut të ndërkombëtar janë bimët organike. Duhet ta kemi parasysh, kjo është një thirrje e hapur, do thotë për çdo biznes vendor, që të kthejnë vëmendjen të produktet organike të prodhimet vendore, t'i kthehemi tokës, pasi që janë mënyra më e lehtë, mënyra më e shpejtë për të krijuar një produkt e pastaj që mund të ekspozohet në tregun ndërkombëtar. E tregu ndërkombëtar, çfarë do të thotë? Më shumë buxhet për vendin tonë, më rritje ekonomike, ashtu rritje e një markës vendore. E kjo është shumë e bukur kur ti shkon në një vend të huaj, e shë një markë vendore që vjen nga Kosova edhe bën krenar. Jo vetëm aspekti i nacional, normalisht, është aspekti kulturor, është aspekti i tranzicionit që ka pësu vendi jonë, edhe sa shpejt po rritemi, edhe sa shpejt po larsohemi, po bëhemi kërkesë ndërkombëtare. Përveç kësaj, tashmë normalisht që tregu po ndryshon, është në një tranzicion të shpejt, edhe për shkak të ndryshimeve klimatike. Duhet kemi shumë kujdes si po ekspozohemi në ndryshime klimatike. Cilësia ajrit, cilësia ujit, edhe komponenta tjera, do thot ushqimore, janë faktor kyç se si do të trajtojmë ndryshimin klimatik në të ardhmen. Nëse ne i kthehemi tokës, edhe se cili punon një bashkë të vogël, hajde sa e bukur është kjo, jo vetëm për syrin, jo vetëm për aktivitet, jo vetëm aktivitet fizik. Është thjesht ti e din saksisht
se çfarë po prodhon, se çfarë po konsumon, me çfarë po i ushqen fëmijët edhe gjeneratat e ardhshme, sepse gjeneratat e ardhshme e trajtojnë edhe trashëgojnë një formë të madhe të gjenetikës e cila përbëhet nga ushqime. Edhe shumë e rëndësishme që ne ti trashëgojmë fëmijëve tonë shëndet. Jetë dikur konsumatorët kosovarë nuk i kanë besuar shumë produkteve vendore, nuk është që i kanë besu si kanë konsumu, më shumë i kanë shiku produktet e huaja kështu si më atraktive për t'i marë. Kjo mentalitet kanë ndryshu, thua, apo? E vërtet. Me siguri kanë qenë këto arsyet, përdorimi shumë pesticideve pa kontrol, gjanat e tila, jo shumë kontroluara, që kanë diku që me ndryshu mendjen? Fillimisht, po e marë në atë siguri që kanë ndryshu diqka? Ka qenë një tabu fillimisht. Do thotë është diqka shëshrore, është diqka që ndryshon çdo ditë. Nuk është diqka që mund të bëhej brenda një vite. Duhet shumë kohë dhe shumë edukim për të bindur një qytetar që një produkt vendor është i mirë. Ndodhën se dikur nuk ka pasur shumë certifikime apo ISO standarde që kanë certifiku një produkt si të duhurin apo me një bagaj i cili mund të jetë i frytshëm për tryezën tonë. Nërsa sot, ka shumë ekspert, ka shumë biznese që bëjnë këto certifikime dhe po dalin këto certifikime apo këto testime gjatë periudhës apo gjatë tranzicionit, gjithmonë e më të mira se shumë duke krahasuar me shumë produkte, do më thonë, ndërkombëtare. Paralelisht, kjo na bën neve më mirë të edukuar se si po e shërbim konsumatorin. Normalisht që kjo është një sfidë, jo gjitha bizneset vendore mund të kalojnë pragun. Jo vetëm në aspektin e cilësisë. Sidomos kjo puna e organikeve, po. Sepse gjithnjë më tepër konsumatorët po kërkojnë produkte organike. Si përkufizohet një produkt organik jetë? Atëherë janë disa faza. Fillimisht ka shumë rëndësi ku po kultivohet kjo. Preardhja e farës, pesticidet apo helmet që mund të inkuadrohen. Pastaj ka të bëj, do me thonë, edhe pjesa e kultivimit, pjesa e nxjerrjes, do të thotë, vetë këtyre ushqimeve nga toka, apo si është trajtuar gjithë sistemi, nga sistemi i ujitjes, nga plerat organike etj. Pastaj ambalazhimi e ambalazhet ka një rëndësi shumë të madhe, shumë rëndësishme që ambalazhet të janë organike, të janë të riciklueshme. Pastaj gjithashtu është trajtimi i mbetjeve, mbeturinave, do thotë, që bëhen pas kultivimit apo pas vënjes të produktit në treg. Shumë rëndësishme, mos të plastifikon, unë po e vendos këtë terminologji, mos të plastifikon, nuk ka nevojë, është produkt organik. Ja gjatësia e saj mund të jetë shumë e shkurt se një produkt që plastifikohet, apo trajtohet me pesticide, apo metoda tjera për të mbajtë gjallë në treg. Por është rëndësishme që të hahet në formë organike. Pastaj, certifikimet e përmenda, ISO standardet. Po, disa me të pytë pikërisht për këtë se a kondo një institucion i cili verifikon, matë, cilësine e këtyre produkteve organike, certifikon ato? Po, pa tjetër që ka, është inspektoriati që vën, në fakt për cjeljen, studimin, po ashtu e shef se a është produkti duhur që të ekspozohet në treg dhe kush duhet të hahet. Po ashtu certifikimet e produktit bëhen para se të vendosë produktin në treg. Andaj po e tham, ndoshta është një kosto, është një investim, po është një investim afatgjat. Sepse ty të ja përparësi, jo vetëm në tregun lokal, po të ja përparësi edhe në tregun ndërkombëtar. Dhe tregu ndërkombëtar tashmë po e kërkon, është e detyrueshme. Tregu ndërkombëtar? Po, besoj që Kosova ka shumë. Nuk ka aq shumë kapacitet për kërkesat vendore se sa edhe për ndërkombëtare. Tashmë me ardhjen e ndryshimeve klimatike, aktualizimin si temë, jo pse kanë ardhur sot, apo t'ja, është një periudhë shumë e gjatë, është rritur nevoja dhe kërkesa që t'i kthehemi organikës, sepse është vetëm forma më e shpejt, forma më adekuate që ne t'i marim të gjitha vitaminat, mineralet dhe proteinat. Dhe ne duhet të mirë edukohemi dhe ta kuptojmë që proteinat e plota ne nuk i marim nga mishrat apo produkte shtazore. I marim direkt nga bimet, i marim direkt nga farat që ne i konsumojmë në baza ditore. Dhe njerëzit
Po besoj që po vedisohen edhe po e kanë shumë më qartë se çfarë po konsumojnë dhe çfarë po inkuadrojnë në trupin e tyre. Gjithashtu, shumë... kjo ndikon edhe në energji. Mos e harrojmë sepse nëse ne ushqemi shëndetshëm, ne do të jemi shumë energjik brenda ditës. Normalisht, nëse ne ndryshojmë dietën e ushqimit, njërën e ushqimit, më sakt, sepse dietët tashmë po kanë tendencë të keq interpretohen, normalisht që trupi i duhen disa javë fillimisht të detoksohet, të heqen toksinat, që ndoshta ne i kemi konsumu për një kohë shumë të gjatë. Por nëse ne kthejmë vëmendjen dhe ushqehemi në formë organike, sa më pak sheqer, gjithmonë duke e përsëritur, sa më pak sheqer, sa më pak lëndë ushqyese të cilat nuk i dihet prej ardhja. Të ushqemi me baza organike, i kemi pazarët, cilat janë gjithandej, edhe janë njerëz cilët e bëjnë me shumë dashni punën. Janë njerëz cilët i kanë dediku shumë energji pozitive tokës. Më sa harrojmë, sepse edhe ushqimet kanë shumë rëndësi me çfarë energji e rritën. Sepse ajo energji na përcjellet neve, dhe ne pasaj po stimulohet mënyra dhe ritmi jonë i jetës. Kështu që ta japim një verzion të drejtë edhe shikuesve që po na shikojnë edhe ta kuptojnë që është shumë e rëndësishme çfarë po ushqemi, çfarë po servohet në pjatën tonë. Sa më shumë perime, sa më shumë pemë. Është shumë e mirë ta marrim ndoshta atë sheqerën që ne po e lyp trupi jonë, po dridhemi nëse nuk po konsumojmë sheqer në formë organike. Frutat janë të jashtëzakonshme, frutat vendore, po ashtu ka edhe frutat që importohen nga vendet e regionit, që kanë një priardje shumë të mirë, pasi jo gjithçka mund të kultivohet tani tek ne, por po besoj që rritja e temperaturave po na jep edhe një luks që ta kthejmë vëmendjen te disa frute të cilat nuk janë prodhuar më herët në Kosovë, e cilat mundën të prodhohen tani edhe në vendin tonë. Pa tjetër, jetë është një temë për më duket pambarim, kështë është një temë që e du shumë. Kështë shumë për shkatë flasim, por që më sigurit do të kemi rasin edhe herave tjera, ka që është një minutat e rezervuara, falim deri shumë për porën dhe informatat. Falim deri shumë. Falim deri gjithashtu. Të dashë shikus, ndoshtë bisedën e parë, ku është e lajmeve, edicioni orës 8 është tani.